Të paktën në bashkinë Shijakut dhe Kavajës deri në fund të vitit të gjitha familjet shtëpitë të cilave u shkatërruan nga tërmeti i Nëntorit do të futen në banesa të reja. Janë 667 banesa në proces ngritje. Si fillim është proceduar me ndërtimin e shtëpive për familjet më në nevoj, si në rasin e besnikes në Maminas, ku ishte kryeministri Edi Rama për të dorëzuar çelësin e shtëpisë së ndërtuar nga e para. Inspektimin e nisi me një kritik për pamjen e jashtme të ndërtesës një katëshe. Unë jam bregji. Ju mungon një element i projektit. Projekti ka një thyrje me ngjyrë. Ndryshe nga Shijaku, ku familjeve të dëmtuara nga lëkundja sizmike ju është premtuar një vit i ri në shtëpi të reja, me e vështirë shfaqet situata në Durrës. Familjet e prekura nga tërmeti do të duhet të vazhdojnë të jetojnë me qira edhe për te 2020-as. Palladhet, sidomos në zonë e Durrësit, kemi probleme, sepse vetëm e i prish disa për palladhet që duhet prish. Po na duhet kohë, sepse nuk mund t'i prishim me dinamit, ja, dhe mirë, po se duhet të jenë lalja, që gjë, po i prishim pak nga pak, pak nga pak, edhe për pak kohë dhe i mbarojmë, ato të fillojmë ndërtimin atje. Më herët kreu i qeverisë do që nga afër punimet në shkollën Shaqe Mazreku dhe vizitoi zyrat e Institutit të Shërbimeve Shoqërore në Durrës, tashmë me shërbime të digitalizuara në pjesën e tyre më të madhe. Qytetarët vetë ata të shmangin kontaktet fizike me administratën, sepse te kontaktet fizike duhet të pranojmë që ka akoma probleme dhe ka akoma zvarritje, sorollatje, shqetësime. Pasi rritja e nivelit të vetëdijes, edukatës, administratës është diçka që kërkon kohën. Dhe në këtë mënyrë, shteti vjen në xhep. Jo dora në xhep, e një në pushi. Një ditë më parë në mbledhjen me drejtuesit politik të qarqeve, kryesocialisti Edi Rama paralajmëroi shkarkimet të gjithë atyre drejtuesve të institucioneve si qendrore dhe vendore që nuk u ofrojnë shërbimin e kërkuar qytetarëve.